A është më mirë të marrin pjesë në zgjedhjet presidenciale të 13 prillit, apo është më mirë të bojkotojnë? Përballë kësaj dileme janë vendosur votuesit shqiptarë në Maqedoni para zgjedhjeve presidenciale që do të mbahen të dielën. Partia Demokratike Shqiptare, e cila garon me Ilias Halimin, vazhdon të insistojë se me pjesëmarrje në zgjedhje do të forcohet më tepër pozita e shqiptarëve në Maqedoni. Nga ana tjetër, BDI, e cila nuk ka dalë me kandidat, apelon që shqiptarët të mos marrin pjesë në zgjedhje, sepse asnjëri prej kandidatëve nuk është i pranueshëm për të gjithë qytetarët. Natyrisht, sekretari i shtetit nuk e ka pushtet që e ka qeveria, kryeministri, por kuadrët atyre kompetencave dhe me autoritetin tim mund të bëjmë mjaft për qytetarët, natyrisht mund të bëjmë mjaft për shqiptarët, por edhe për të tjerë. Jepni mandat forcës që u ka bërë dhe u ka rritë krenarin komtare dhe ndërkomtare. Faleminderit shumë për organizimin, pritjen dhe mirë u takofshim në takimet e arshme. Kurse me 13 prill, ashtu si që tha kryetari, do shkoni bashk në piknik, sepse nuk është zgjidhja jonë, ne zgjidhjen kemi ofruar dhe pra zgjidhje do punojmë deri në realizimin e plot. Projektet e mëdha sigurisht që duan kohë dhe duan energji. Votën e shqiptarëve në raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale kërkon edhe kandidati i opozitës maqedonase Stevo Pendarovski. Maqedonia nuk meriton në vitin 2014 një retorik të tillë politike. Ajo duhet i takoj historisë, harresës, duhet të harrojmë këtë stil politik dhe ta lëmë pas nesh, sepse nuk na shpije përpara. Shteti çohet përpara mbi bazën e solidaritetit mes njerëzve. Nuk thrasim njërën palë t'i kritikoj të tjerët, apo t'i izoloj të tjerët. Ose do shkojmë bashkë përpara, ose nuk do të ketë lumturi për askën. Realizuam shumë reforma, miratuam shumë ligje, ato e bëjmë për të mirën e qytetarëve, por para së gjithash për të rinjtë. Do të vazhdojmë me intensitet të njëjtë, do të vazhdojmë të punojmë për të gjithë në këtë shtet. Do të vazhdojmë të punojmë duke u bazuar në nevojat e qytetarëve tanë. Për këtë shkak qytetarët na besojnë neve. Fushata për raundin e parë të zgjedhjeve presidenciale mbyllet të premte në mesnat, kur fillon heshtja parazgjedhore. Të drejtë vote në këto zgjedhje ka 1.780.000 qytetarë, të cilët do të përcaktohen për njërin nga katër kandidatët e propozuar. Për zgjedhjen e presidentit që në raundin e parë ndonjëri prej kandidatëve duhet të fitojë 51% të votave, por me kushtja dhe johona e votuesve të jetë mbi 50%. Raundi i dytë eventual mbahet në 27 prill.